Në Tiranë, partitë e opozitës krijuan sot një tryezë të re bashkëpunimi ku diskutuan mbi dekriminalizimin dhe zgjedhjet e ardhshme. Ato deklaruan në fund të takimit se dy problemet më të ngushtë për vendin janë pastrimi politikës nga personat me të dhëna kriminale dhe përgatitja e zgjedhjeve të lira e të drejta. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Partitë e opozitës deklaruan sot një zëri se dekriminalizimi politikës është për to kërkesa kryesore e vendit së bashku me i proces gjithor të lirë dhe demokratik. Partia Demokratike mbledhi sot në një tryezë aleatët e saj për të bashkërënduar veprimtarinë e mëtejshme të tyre duke e zyrtarizuar dhe tryezën opozitare. Kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi pas takimit të opozitës në emër të përfaqësuesve të forcave opozitare se ngritja e tryezës së opozitës po i paraprin organizimit të zgjedhjeve të lira të ndeshme dhe hartimit të platformës së re politike në to. Po ashtu u bashkuan në një qëndrim të njëjtë edhe për dekriminalizimin e qarqeve politike. Unifikimi e qëndrimit për dekriminalizimin e politikës, zbatimin e ligjit dekriminalizimit si një domosdoshmëri urgjente për stabilitetin politik të Shqipërisë në kushtet kur personat me rekorde të tmerrshme kriminale dhe banditët e armatosur me mandat deputetit në gjirën e majorancës përbëjnë një rrezik të përditshëm për shëndetin dhe jetën e qytetarëve. Aleanca opozitare por kërkon zgjedhje të lira ku votuesit të mos kërcënohen, të mos shtrëmbërohet vullneti i tyre dhe ku të ndalohet çitblerja e votës. Opozita ka hartuar propozime konkrete të cilat pritet i paraqesë në dialog politik me koalicionin e majt. Zoti Basha tha se incidentet dhe sulmet e fundit fizike ndaj përfaqësuesve të opozitës në disa qytete po frymëzohen nga kryeministri Edi Rama sepse ai nuk po zbaton ligjin mbi dekriminalizimin dhe e mban afër dhe nxit për dhunë politike kundër opozitës personat me të dhëna kriminale të cilët e sollën në pushtet. Siç janë rastet e panumërta të cilat kanë një fill përbashkues Edi Ramën, i cili pavarësisht prej ligjit për dekriminalizimin vazhdon të mbetet inspirosi frymëzuesi i dhunës politike kundër opozitës nga personat me rekorde kriminale me të cilat ka ardhur në pushtet, Aleanca e Krimit ka sot përballë një aleancë opozitare që vjen duke u zgjeruar dhe që ka theksuar dhe thekson dekriminalizimin si prioritetin numër një, prioritetin absolut Shqipërisë dhe shqiptarëve sot, prioritetin e gjithë prioriteteve. Nga ana tjetër, partitë e majta kanë shprehur gatishmëri si për dekriminalizimin, ashtu edhe për plotësimin e rekomandimeve të OSBE-s mbi përmirësimin e proceseve të ardhshme zgjedhore. Forcat kryesore politike u përfshin në kundërshtime të reja në parlament për amendamente në ligjin e sapo miratuar të dekriminalizimit, madje deputetët e opozitës kurtëzuan pjesëmarrjen e tyre në seancat e parlamentit me zbatimin e dekriminalizimit, por ende mungojnë disa akte nënligjore për ta realizuar këtë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.